shpifje dhe trillime të mirëfillta nga guzhina Fuga dhe Liaj. Së pari, e gjithë përpjekja është të krijojmë një zhurmë për të shuar flakt e djegësit të Tiranës që nuk ekziston. Pse e them këtë? E them këtë, një, gjatë qeverisjes Partisë Demokratike, Sali Berisha nuk ka dhënë asnjë leje për asnjë kull. Plani që ka miratuar Këshilli Kombëtar i Rregullimit të Territorit në vitin, në mos gaboj, 2012 ose diçka, ka qenë për ndërtimin e ndërtesave me lartësi 6-8 kat në të gjithë territorin e Tiranës. Ata që përpiqen të m'atribuojnë mua, ata janë shpifarak të mirë. Së pari, së dyti, në qoftë se Edi Rama paska dhan leje për Shkëlzen Berishën, duhet ke shkumbur çdo mendje, duhet bësh shpif si kalibrit të Ymer Bazës apo Carlo Bolinos, që të nxjerrish shpifje të tilla. Megjithatë, e ftoi Edi Ramën të anulloj menjëherë lejen. Së treti, Partia Demokratike del sot me deklaratën e saj, në të cilën paraqet çështjet e thella ligjore që ekzistojnë për atë ndërtim, me pronart në respektimin e vendimit të gjykatave etj. Pra, nuk bëhet Partia Demokratike ta ketë qartë cili do, nuk i dikton dot kush agendën asaj, përveç se vetë, si kundër s'kërkon të diktoj të tjerve. Pra, përpiqesh të mbulosh me shpifje trillime se kulla nuk është për mend, apo këto, pse del, këto janë gjëra të mjera, të dështuara, s'kan asnjë lidhje, apo fajn e ka Saliu për kullat. Unë nuk kam dhënë asnjë kull.